ka punuar si mami për gati gjysëm shekulli. Profesionin e quan më shumë mision se sa thjesht një detyrë që ka përfitime financiare. Rezie Musa është një ndër mamit më të njohura në Kosovë, që aktualisht jetën e ndan midis Anglisë, Kosovës dhe Shqipërisë. Për gati 11 vite ka punuar në Libi, 25 vite të tjera në Londër dhe 10 vite në vendin e saj, Kosovën. Për merita të veçanta është vlerësuar nga materniteti i Londrës si mami ekselente, duke u bërë mjaft të njohur në mediat britanike. Në vitin 2018, libri i saj dedikuar fëmijëve ka qenë ndër 5 më të lexuarit në Kosovë. Kur flasin për të, mediat britanike tregojnë se Razia ka shërbyer si mami në familjen e princit të Arabisë Saudite, për dy binjakët e tij në familjen e Roger Moore, aktorit britanik të njohur për rolin e James Bond, për moderatorën e njohur të Sky News, Natalia Pickham, apo për dy lord anglez. Aktualisht Razia ka një profil në Instagram me më shumë se 20.000 ndjekës, ku jep çdo ditë shumë këshilla të çmuara për të sapo lindurit. Dhe këtu në studion tonë, zonja Razie Musa, mirë se erdhët, kënaqësi që ju kam. Faleminderit për të. Ishim një gabim të vogël, 57.000 ndjekës. Po, 57.000 ndjekës, 57.000 nëna ose prindër le të themi, që marrin këshilla prej jush dhe në fakt 50 vite kushtuar këtij profesioni në kultura të ndryshme. Po. Si ndodh? Sepse nga i serti mësuam që ke qënë mami apo afër familjeve të njohura nga një cep në cepin tjetër të botës. Po. Si të kanë gjetur? Si ndodhë që të zjedhin zonjë Razie për të fëmijët e princërve apo aktorëve më radhë? Po. Unë jam shkollu në Kosovë dhe kom kry për mami. Ishte gjenerata e parë në Kosovë që u hapë për mami, kështu që kom pas fatin që me qenë aty. Kom punu në maternitet 11 vite në Kosovë. Mandej emigrum me burin në Libi. Libi kam qenë 10 vite, kom punu në maternitetin e Libis. Mandej erdhëm në Angli, në Angli jam që 35 vite. Kom punu në maternitet, mandej kom punu si mami e maternitetit, kështu që jam marë pas lindjes me fëmi, ku i kam drejtu prej 0 deri në 3 muj, me qka do të ushqehen, si do të ushqehen, po një ashtu edhe me nanën, lehonën, i ka të gjitha këshillat prej me, kështu që është një drejtim, është një fazë që drejtohet fëmiu në rrugë të mirë. Kështu që kur mas 3 muj velshoj punën, natyrisht, nana është e knaqun, edhe unë e vazhdoj të tjetri. Të tjetri. Po si ndo si të prenotojnë, le themi, familjet si më kanë gjetur? E njohura, si të kanë gjetur? Une, herën e parë, kur kam shku një interview në... Kjo është një interview që i bëhet e mami jave, edhe aty kam shku me diplomën, me eksperiencen, me gjitha, edhe automatikisht kam qenë e pranume, se i kom pas 35 vite përvoj pune si mami, edhe jom kvalifiku si mami e maternitetit, kështu që me... Mami e ekselente nga maternitetit i Londrës, qëmimi që keni që u është atribuar. Kështu që për mu ka qenë mandej, njëherë kam qenë me rekomandim të agencionit, tjera herë, prej gojës në gojë kanë... është përhapur lajmi dhe të kanë... Word of mouth, thotë, që adin më kanë gjetë kështu që kom punu një shoqëni bukur të naltë, ku ka pas aktor, ka pas moderatore, regjisera, princa, ka pas kështu që... Tu jemi me binjakët e kujtë? Të ajo foto e ishit me dy binjak në kra? Aty janë dy binjakët e një princit Arabisë Saudite, kështu që këta janë botëm dhej, po asë njëre nuk më harrojnë, më shkruajnë. Të shkruajnë, ke kontakte me familjet e njëra? Janë një popull të cilit fështirë anglezit pranon shpi, po kur të pranon, atëherë kur nuk të harrojnë, edhe janë shumë mirë njësë, si me... janë
ai ta thoin, ti e njeri mai besushum të na, të kanë lënë, po, një pjesë të shpirtit, kjallësh, duke që se ata janë të larguar nga shtëpia. Gjithsesi, për ty vetë si mami, si një shqiptare, pavarësisht eksperiencës edhe besimit që ke në vete për të rritur dhe për të dhënë këshillat e duhura, ka qenë vështirë nga një familje në familjen tjetër për të përshtatur me kulturën, me mentalitetin, e vetë traditën e familjes, a do përshtatesh ti me ta me komunikimin, mënyrën se si do t'i përshëndesësh, si do ulesh me ta, etj. Ka qenë frikshme. Në Libi nuk ka qenë frikshme se kam punu në sallë lindjes. Ndërsa në Angli pa ka qene frikshme, derisa jam mësu si me ndajt, si me përshëndet, si me prezentu bebën. Është pak e frikshme, por me kohë u mësova, mandej, kur kalojsh atë tjetra bebe, disha që këta kam pas kontakt familjet edhe janë mësu veç me mu, vike nana, shtatë zane, bisedojshme, mandej, e lajsha mas tre mujve, ka lajsha te tjetra. Shqo, me umësu me Arabia edhe Arapt, edhe Kosovart, Shqiptart jënë për afërsisht me kulturën. Ka një lojë kulturët të për afërt? Për afërt shumë. Ndërsa Anglia edhe Perëndimi, absolutisht krejtë është diçka tjetër. Për shumë, ku dalojnë në këto kultura? Për shumë, po e thëmë, vetëm për profesion timin. Me i dhanë këshila një shqiptarje, Kosovare, po shqiptarje Shqipërisë, sa shperanësi, aty duhet me qenë dhomë një 3-4 tjerë, edhe duhet une me qenë me lujtë rolin e një, si me prediku diqka, jo si duhet me folë për fëmija, po për regula, edhe gjithmonë duhet dikush me qëtu diqka, e në Angli, në Perëndim nuk është ashtu. Une muna me dhanë këshila nanës, babës, edhe kur gjë tjetër. As një mendim të huji une nuk e marë. Për shembull nuk e marë mendim. Që kemi në zakonin që jo ndërhyjnë mamat, vjerat, njëtezja, hala, këshu i kemi rritur ne. Edhe mandej nana thëtë, jo, shiqo, une e kom dëgju pe tjetër kuj. Kështu është. Në botën bashkohore nuk është ashtu. Fjale ajo të është legjë. Ti je dy prind të pysin ty. Shqo, që ka me bëtë nëse fëmija nuk flenë, nuk banë, me gjithë se unë e flenë me bebën, i raportoj e shkruj që ka bëtë gjdo, qysh është cilë. Pysin edhe jetë aty. Ndërsa Kosovë e Shqipëri, jo. Na krejt dina edhe nuk ja pranojnë atina që ani më qenë më shqiptare, jo se jo, po jena pak zërshumë për një gjdo gjatë. Të kanë pyetur nga vjenë, origjina, ka patur një loj gjykimi për t'ja lënë pikërish fëmijë dhe besuar fëmijën, dikujt që ndoshta nuk është e njohur si shtetë dhe... Po, shiqo, është e vështirë një hap t'a bajsh për para. Mandej, besimi vjenë prej references ku kam punu. Ata e marën atë si... Se kështu që 25 vite kam shku njëna tjetër, si kanë thënë. Ndërsa në tjera vende jo. Në tjera vende, ku s'kisha mujtë me punu infermire maternitetit, sepse tjera vende ka shumë botë kuptime tjera. Ndërsa kom punu në disa vende, në Amerikë, në Suedinë, në Zvicër, kështu që i kom shku qarë veç ka qenë eksperienca ma e mirë e jetës ti me botën bashkohore. Sepse ndërgjojnë, të respektojnë, fjala jote është. Ajo, prindit nuk thojnë, shiqa, une duhet më konsultu edhe me diken. Jo, për para konsultohet me razien, razia duhet me dhamë propozimin, a duhet pediatër, a s'duhet. Kështu që, po, para gjykim me kom pasë. Qeni shembl shumë konkret me para gjykimet. Isha, punojshat të një bankjer me emën në Angli. Edhe fëmija 3 ditë vilke. Një që në qumsh, po e vilke. Edhe i thash une, tha, nana, unë mu më duhet me thirë pediatrin. Thash jo. Dirisa une stomp të pediatrin s'ki me thirë. Se du me referu, ta mamë që është duhet pediatrin. Thotë si razje, thomë qashtu, ditën e katërt,
fëmia nuk vjelli, dhe më thanë, e pat prej refluksi, i bon ato metodat e mia, nuk vjelli, edhe po shkoj në alt, edhe po e shob atë burin që i se kësha pa shumë, babën e vajzës, po tham, po thot razie nga je, thash jam e Kosovës, ku është Kosova, ku është Qipria, e bom, tha, isë në Europë, thash po, edhe thash jam Balkanase. Quditërisht ta jeni shumë kokë fort, po quditërisht ta gjithmonë keni të drejtë. Tha, na tash kishim pagut për 3 ditë që na kisha ardhur mjeku sa, po gjithmonë keni të drejtë, jeni kokë fort. Ai me siguri ka pas tjera eksperienca apo takime. Kështu që fjala në perëndim e ekspertit vazhdon shumë. Është një punë mirë paguar? Po. Puna që ju bëni në këtë familje? Po. Ja vlen që të ndash jetën mes Anglisë, Kosovës dhe Shqipërisë, vjen shpesh në Shqipëri? Unë jetoj në Shqipëri, Kosovë dhe Angli, kështu që e kam një cirkël, kështu që sillna. Po, po si ndodh, sepse nëse ke dikë për të ndihmuar një familje që ka një bebe të vogël, duhet të qëndrosh gati një vit në atë. Jo, jo, 3 muaj. 3 muaj. 3 muaj. Mandi kur të fillon ushqimi, shkoj edhe e mësoj atë që po punon, si duhet me ushqy fëmijën 6 muaj. Kështu që jo, më tepër se 3 muaj jo. Nëse i marr në vit 2 beba, jam shumë e kënaqur. Qartë. Kështu që tani të flasim pak për punën dhe për profesionin. Një dhe kemi asistuar, le themi ke asistuar në kush e di dhe sa lindje të nënave. Po. Mban mend cila ka qenë një vështirësi apo një lindje që ka zgjatur më shumë apo lindje që ka zgjatur më pak? Në eksperiencën më shumë e, po e filloj për lindjes të parë, që më ka dasht për me diplomu, ka qenë 360 lindje me i kry. 360 lindje me kry, mande me ta shkruj diplomën. Me ta nënshkru që i ka krye dhe mundesh me diplomë. Ndërsa në Kosovë kjo nuk ishte, nuk po egzistoj ke ma. Dhe me thanë që nëse don me diplomu, mundesh edhe pa krye lindje. Lindje në fundit e kom pas me dy bineq. Më besoni, une kom qenë e tëra ujë. A që fështiru më bike se ishin dy instruktorit të cilat më shqoishin edhe më notoishin. Qudi trish kalova shumë mirë edhe u diplomova. Kjo është lindja pak më e vështirë. Pastaj, roli që ka një mami në mbarvajtje në një lindje, për flasim për lindje naturale të një gruaje, është pa tjetër aty për të ndihmuar, për të qetësuar, nëse bëjmë një krasim mes mamive jashtë dhe mamive këtu në Shqipëri? Në asistencën, në ndimën, më vjen shumë keq publikisht mbështetja. Po, më vjen shumë keq publikisht po e tham, as për së afërmi nuk i ngjajnë mamijave të Anglisë. As shqiptarët e Shqipërisë, as këto të Kosovës. Unë nuk e di ku mundet një mami me ngrit tonin kur një grua është me dhimbt, kur i dhem, kur duhet ti me qenë ajo që jo me forcë me shëru, po me fjalë me shëru, me i tregu që kjo proces do të kalojsh, kjo do të kalon, do të përfundon mirë, atë nuk e kam gjetë. Shumë keq më vjen, veç nuk e kam gjetë, hiq. Veshën, mathën mamijat me takë të këtë në repartë, mandi e ki mamin të make-up, edhe ta mërmendja që ka shkuna i svilatë, një e tjena, se më kam raste edhe në Shqipëri që kam qenë, një e tjena. Jo, mamia duhet mi qenë ajo e cila, kur të shef nana, me dëvërtet me pas qef që hyni, apo i tha diqka, po së të kushton për shumë diqka me i thanë mirë, nuk kushton. Jo për shumë me tonë të nalte, me tonë... E kuptova. Sa rëndësishme është prania dhe si ndodh jashtë, prania e burit, e bashkëshortit në salën e lindjes. Ka funduar dhe në Shqipëri që shpesher burrat marrin pjesë në këtë proces të lindjes, po jo të gjithë, për dy arsye. E para se kush do merret me burin, sepse nuk është se janë aq të aftë për ta përballuar atë moment,
Dhe tjetra ndoshta vet grat nuk i duan burrat në sallën e lindjes sepse duan që ti mbajnë mend pa ato sikletet. 99% i duan. I duan burrat sallën e lindjes. Shiqo, nëse ti ke vendos me pas lindjen afër burri, me qenë afër teje, natyrisht aty duhet me qenë dhoma e veçantë. E jotja dhoma e veçantë, veceja që nuk e dija ka mbri Shqipëria, për Kosovën për thëmë që jo, që me qenë dhomat e posaqme. Edhe kështu që është shumë një lehtësi edhe për nanën, edhe për babën. Natyrisht, kena pas x raste që ka kolabu baba, jenë marë të tjeret me babën, po është një knatësi që e përjetojnë dy prind, se i dy prindve është ajo. Prandej, unë e kisha apelu që absolutisht me ndërtu spitalin që edhe baba me përjetua... Të marë pjesë në këtë proces. Po. Zërazia, ju keni sjell edhe një libër, para ca vitesh, takim me të posa lindurin, jeni në proces ende për librin e dytë, këtu janë këshilla për çdo moment, çdo shqetësim, çdo pikpyetje që një nënë e re mund të bëj me të posa lindurin, pra nga procesi lindjes deri në një vjeç. Si do ta mbajmë kurfle, banjo, kolikat e gjitha këto. Por le ta zbërthejmë pak ndoshta edhe përmes pyetjeve që unë do të kem për si një nënë e re, si çdo nën që po na ndjek, që ka lindur një bebe dhe janë ato pasigurit e para, ankthi, pasiguria për dyshimet që kemi, apo e ushi, apo e ngop me qumësht, pyetjet e para që bëhen. Nuk flenatën, qan, a duhet ta lëm të qaj, sa minuta duhet ta lëm të qaj, pse po mësohet vetëm në krah, po lodhemi shumë. Besoj këto janë pyetjet më të shpesha që bëhen. Librin e kam shkruajt nga përvoja ime edhe fotot që janë të gjitha originale. Nuk kam marrë kur gjopë i kompjuteri. Prandej, e kom pa që në Kosovë është absolutisht është një sen që duhet me e pas nana para lindjes absolutisht për vetën që ajo me shkarku prej, nuk e di a keni ju këshillimore për lehona. Nuk e di këtu a ka. Në Kosovë ka pas për jënë bëllë edhe së është diqka në regullat. Që të jenë specifike për informacion që du të marri një lehon? Po, para lindjes. Para lindjes, shtatë zanis edhe më pas lindjes. Kështu që mu ka dashtë më ullë edhe e kam shkrujt librin. Libri flet prej momenti që fëmija del nga trupi i nanës, si duhet me vepru, kur duhet me shtingji, qysh duhet me pas temperaturën me kap në gjoks, me qit lëkur. Kështu që janë si duhet të lahat, si duhet gjdo ndryshim. Gjitha proceset të jetësore të vitit të parë. Me qënë se ju përmëndët qumështin. Sigurisht gjëja më e mirë që mund të japësh antitrupat, të forcosh imunitetin. Në sidomos vitin e parë të jetës për gjdo bebe është qumështi gjirit. Me gjitha të, ne shpesh dyshojmë, themi qanë natën, sepse fëmija nuk pëngopet, nuk kam jaftu shumë qumësht, edhe qëfar bëjmë marim atë biberonin me qumësht formullë për t'ja plotësuar. A është e drejta apo e gabuar? E gabuar. Unë në librin të me kam shkrujt, nëse ndo një herë, është një paragraf që une gjithmonë e thamë, nëse doni që për fëmiju në jovë diqka me ba mas mirtin këtë botë, jep një qumësht gjiri. Qumështi gjirësht është hormon. Nana është e kryume për me pas qumësht gjiri. Prandej është mëkati madhë me pas gjirë dhe mësmijet. është mëkat me thanë që nana nuk ka marrë informata si duhet pozicionohet në gjirë, që ka duhet me bani nana që ajo faza e parë e gjithanjes me qenë jo e stresume, mos me pasë ndo një apces, apo kështu që duhet me qenë shumë informume për këte. Ta vim tek po, pa tjetër që shumë e rëndësishme, qumështi i lopës. Po. A këshillohet jepet para moshës një vjeçare? Qumështi i lopës nuk i të trisë, tri gjana që nuk kipën... Gjyshe të thonë që ne këshu nga keni rritur, me qumë shlope... Mirë, e djatë përvoj. Një vjeqarit, para një vjeti nuk jepi mjaltë,
qumsht lope edhe sheqer. Dhe me than edhe krypa. Mm-hmm. Këto gjana duhet me azgjasu. Këshilla të përgjithshme. Tjetër, që të marim të gjitha pikat se kemi shumë pyetje për nënat. Kujdesi për kolikat e barkut, ato që bëjnë që bebja të qaj, në mënyrë të vazhdushme, si ta qetësojmë, shpesher marim ato pikat për ta qetësuar, për dhe ato azgjës bëjnë, si ta ndihmojnë foshnjën? Spari duhet me bind nanën që derin 3 muaj, nëse pas 2 jave kanë fillu kolikat, derin 3 muaj kolikat e përcjellin. Janë thithja e gaznave edhe goksimi jo i rregullt, ato krijojnë do gazna të cilët është shqetësuese për nanën, po nuk është shqetësuese për bebën. Ajo qan, po pesh nuk hub, kështu që absolutisht në shëndetën nuk ndikon. Ajo qajtja është, po në shëndet... E po, nuk... këtë kam problem në natëreja, që se durojnë do të kurqan, sepse jo, se ndihmon do të dhe i dhëmp po, e qara. Me ndihmu, mundësh me ndihmu, janë disa pikat e cilat absolutisht gabimisht i dhan. Unë ju tham që jet një pikat, po e zam për kolika, infakol. Ato i dhanë, masi që ti dhanë, gjia japin pikat. O shumë gabim. Pikat për kolik, i pën gjithmonë para se me fillu gjithanja. Kështu që me for, ajo masa e infakollit me ndiku, mandej me ardhë qumshti. Kështu që, thomë jo, ke bo shumë gabim. Po për që ata, për atë s'ka funksionu. Kështu që mundet një banjo të lehtë me bë, e kam edhe në libër, me qit një fanel për mi stomak, kështu që bëhet relaksimi i zorve edhe mos me mësu, apeloj, mos e mësoni bebën me majtë në krah. Këtu do të ndalemi pak tani. Kjo beba në krah pas asaj ngrëmësitjes, pasi ka konsumuar qumshtin, pastaj aty na mbeten në krah, aty zogjumi, aty flenjë, sapo tentojmë ta lëmë tek krevati, fillon dhe qan. Tani, sa minuta mund ta durojmë të qarën, mund ta lëmë të qaj, nëse bëhemi pak gjakftot, dhe kur duhet ta marim? Beba qan gjithmonë për një arsye. Janë disa arsye që qajnë beba. Nëse se ke ushqy mirë bebën, nëse nuk e ke zbraz mirë gjinin, ajo absolutisht e ka marrë vetëm ata ujtë i cili është, nuk është qumsh kvalitativ. Gjinin gjithmonë duhet me zbraz. Një gji me zbraz të tërin. Me fillun dytin gji 10 minuta edhe mund ndërprej. Por kur të fillojsh, zdyti herë me dhan gji, me fillu ku e ke nisë për para. Kështu që me i marrë ushqimet, qumsht, produktet e qumshit, ato janë, që janë ma të dobishme për bebën. Pra ndej, nëse gjithë zbrazën mirë, beba ka me fjetë mirë. Nëse ka marë vetëm uj, a i gjdo dhe 15 minuta, do zgjohet dhe do të kërkojnë. Dhe nuk e kupton se çfarë ka, ndërko që sa po e kemi ushqyër. Kështu që une edhe në postimet e mija, kom thanë, gjithë në monana, lete merë një pe, lete qëtë. Ku ka fillu, jo ku ka mbaru, me fillu prapë. Do me thanë që gjeni... Që tjetë mundësia të mbushet edhe të zbrazët për sëri, pra tjetë një proces, një cikl i tjilë. Që zbrazja e gjive është shumë rëndësitë rritja e fëmijëve. Unë e kom pas raste në Kosovë, nuk po shton pesh, nuk po shton pesh. Mirëbre që apo banë, qysh pëse s'po shton pesh? Gji paske, pëse? E ndrydhi po, qumsht po. Mandej, sa minuta e manë gji? 5-6. E mandej që ka bënë? Mandej e qesën tjetërin. 5-6. Po, ajo nuk është e mjaftushme. Për shemull, këtë fëmija që lindin me njëherë duhet 15-20 minuta me majtë në gji. Mandej gokson, mandej kalon tjetërin gji, mandej prap këtu që ka arë gjini, me zbrazë mirë edhe me kalun tjetërin. Dhe njërë në sa orë ushqet? Është mirë, i posa lindini me ushqy gjdo 3 orë. Jo gjdo 4 orë, është shumë, duhet me zgju. Nëse është ka kalu 4 orë, duhet me zgju për shkak shtimit peshës. Pra duhet me zgjojmë nëse është në gjumë që t'japim qumësht? Po. Dy javë të para fëmija humbë peshë, pra ndej
5 javë para non-stop duhet me ushqyfmi. Ndërkohë mezi e ka zënë gjumi, pra ka bërë një gjumë jo të mjaftushëm, dhe ne duhet ta zgjojmë sepse i ka vajtur ora për të pirë. Kjo po, e dëmton? 3 orë, jo. 3 orë mjafton. Nëse ka fjetë 3 orë, mjafton duhet me zgju, sepse është koha kur fëmia mas 5 javë duhet me shtu peshë. Tani, ushqimi ose gjithënja ndodh shpesher në atë krevatin e nënës, ku ndihet më komode dhe nëna vetë, dhe mban aty afër, flin bashk, jo tek shtrati i bebes. Shpesher prindrit i marin edhe në mes, për ta patur afër, për ta kontroluar natën, ose e vënd të flerë herë në divan, herë tek krevati vetë, herë në krevatin e çiftit. Cilat janë gabimet më të shpesh? A janë okay, deri me tani, çdo gjë që a ke cek, është gabim. Është gabim. Po. Fëmia bebe, po mendoj, i posa linduri, është shumë e vërtet që i lkur me lkur absolutisht ndihet mirë. Rehat, themi. Ma gjithanja është emocionuse, është ushqimi ma i mirë që i mundet me marë. Zgjohet prej gjumi, para se me shtin gjin, natyrisht që flet pak, e don pak, se është krije se jotja. Mande e shtin gji. Tan kohën ti me majtën gji, absolutisht ti fol diçka, edin që është beba jote, jo me thon pija pi gji edhe tash ju largonë nësë. Beba edhe edin e njefën zanin e nanës mun bark. Kështu që mos me ndoni që keni ba mirë që e keni marë në shtratë. Sepse më ndaj po kryon beba në varësi që me qenë gjithmonë me nanën në shtratë. Gabimet matë mdhaja bahan edhe aksidentet matë mdhaja bahat. Me një bebe në shtratë për shkak të lodhjes, ti mundesh me qenë e lodhën, mbytjes, fëmijës. Diçka mundet me ndodhë. E vërtet është. Aksidentet më të mëdha janë. Edhe kemi dëgjuar, janë të vërteta, është vërtetë kjo pjesë. Çfarë muaj ose moshe viti duhet ta ndajmë nga në dhomë vete? Pas 6 muajve. 6 muaj? Pas 6 muajve. Unë e kam nipin tim që pas 6 muajve kena ndarë në dhomë. Në dhomë vete, jo te krevati, po flasim për në dhomë vete. Dhomë vetë në shtratë vetë. E kontrolon nana me kamerë, kështu që ka qenë absolutisht normal. Fëmia, sa do që jam në gjyshe, e kena dashtë dhe krejt, e ka kohën e gjumit, duhet me shkun. Gabimet matë më dhaja nana që prej lindjes nuk e mësojnë fëmijun në shtrat vetë. Pra ndih shumë malet e kini edhe me lanë fëmijun, se nëse e qesë në kohë të caktume, me fjetë, gjithanja, koha e me lujt me te, kalon, duhet me shku me flet. Pra të kryojmë ato rutinën eksakte të fëmijës, të fosh një stonë, të falenderoj shumë, zënja Razie. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë së bashku, pas publicitetit kam një bised në apret Gjilberta në Skype, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ndërkohë një recetë për bebet, për nëna që sot nuk e kam për ende drekën për bebat e tyra, do t'ja u sugjeroj, zënja Razie, pas pak do t'jemi sërish me të në guzhin, avull, ka avull në gjdo cep të guzhinës, që nga trujeza që u degustua dhe qoftet që u bëngati, dhe tek supa, apo jo, zënja Razie, me... Zënja Razie, dilë këte që t'jemi ta mamë. Supa me patate të ëmbël dhe brokoli për bebat tua, një ide, një sugjerimi shpejt, gjithmonë duke i zirë në avull, apo jo? Po. E duhura. Nëse do një për bebën me qenë në majmë, ira lani, perimet edhe pëmët, edhe navull, edhe jepja një bebës. Nuk humbin absolutisht lerat të shqyse. Kështu në copëza, si që janë zirë, por më të vogëla, pasë do të akthejmë në krema, po jo? Pas 6 muajve, kur të fillon gëlltitja e ka kry gëlltitjen, gëlltitet mirë beba, në copëza të vogëla, edhe pëmët, edhe perimet, edhe zini në avull, kështu që në 4 ora të vogël, ja qitë një në tavolinë e në tavolinë dhe i konsumon ashtu të buta si qenë, gjithmonë duke zjedur pataten e ëmbël, sepse ka vlera më të mëdhaja se sa patatja tjetër e zakonshme, brokoli gjithashtu shumë e shëndetshme. Të lumë shinduar, falemderit për sugjerimin, ishte një prekje për tja siel në kujtes në nave që nga kanë ndjekur për gjatë kse hapsire. Juroj një ditë bukur, shemi nesër, miru pafshin, vazhdojnë të qëndroni në programacionin e Report Televizion. Falemderit. Lutem.